Unë duhet të të pyesja me që kemi dhe disa minuta në këtë pjesë. Kur vjen në Shqipëri, me që vitet e fundit je duke ardhur pak më shpesh, si e shikon Shqipërinë? Shumë të shpejt. Mm-hmm. Shumë të shpejt, shumë të ndryshuar, shumë dinamike, shumë bukur, pëlqen. Unë shoh gjithmonë ato gjërat pozitive, nuk kapem shumë. Ato që do të shohësh ti. Dhe janë për të vlerësuar, të më thënë, kudoj që të shkosh, po doje të kapësh diçka që nuk është në rregull, siç më thanë, e ke pak të xhaketën me rrudha. Më thonë, shofë që ka ecur shumë për para dhe do më pëlqej shumë që një ditë të vidhet jetoj prapë në Shqipëri. Vërtet? Po. E mendon edhe këtë? Po, e mendoj. E mendoj se ndjehem shumë mirë, edhe atje ku jam ndjehem shumë mirë. Uh-huh. Por këtu jam në vendin tim, ndjehem shumë rehat, sa vi. Nuk më shtreson as trafiku, as rrugët, as pse ndonjëherë s'ka ujë, apo pse duhet ndezim pompën, apo se bën zhurmë pompa. S'ka problem. Ja.